Edhe pse u deklarua se tregu i frutave e perimeve në Durrës do të ishte gati brenda 3 muajsh, prej muajit korrik 2021, ku nisën fillimisht punimet, deri më sot, janar 2022, tregu agrobuqësor nuk ka përfunduar ende. Edhe pse fesat e fundvitit përkthehen në fitim për tregtarët, këtë fundvit ata shitën më pak për shkak se nuk tregtuan në markat. Dy ditë në vit nuk ka zgjidhje. Ti punon me. Rreth ditët tjera janë bosh. Ja shë, ka kem ropi të s'ka. Sa të zjasi markata, për ne është minus. Do që këtu s'kemi takse, s'paguam gjepë, po dhe s'ma e gjithë. I bashkia, mendoj, të poplë i ashtu, nuk është një edhe 5, jemi 300 veta. Që përrim pa bukë e pa punë. Sa të ndikojnë e kjo fakti që nuk tragonit në markatë? Po ndikojnë se dy ditë në vit nuk e zgjidhja e të punosh. I thonë, 360 ditë që ka viti, punosh 2 ditë në vitë. Plus se ne do fillojmë markata një, po nuk na po na vjen këtë për taksat. Po tu zvjen kam ropi. 80%. 90% kem punuar këtu me sforcat madhe. Edhe këtu që jemi rreth 50 tregtar, 300 janë pa punë fare, janë. E pa për 4 muaj, vajti 6 muaj e kësmet. Asgjë nuk dihet. Kan kaluar 2 muaj pas afatit dhe ende punimet për tregun e frutave e perimeve nuk kanë mbaruar.